Dhe me do me ho gëzimi madh që pja nisi, ma do artrohitjes diçka. A, kviz kena mi pas interesant, mirë po, na du të mi falendru ma spori Edona Rëshitajn dhe Besar Slamnikon. Për marak, ta mën qift modern, po pata 30 vetë, që ka thole e shoqja, në qiftin Shqipe ka në shoqja dhe autorsin zë bënë mi vjellë, po ka i herë nuk i tha me emna se ka një asë kojnë, pëse më përmenë, në ti mu mundot me lypë të këpare. Po fill ashtë të tonë, në thonë, motra e me ka e me Shqipe, që otë motra, thotë ti hisë se më gjedhonë, shto ashtu, nëp! E tje, tje, mase unë thëmë Shqipe, Shqipe, mali si shpez. Edhe shikus të ndërruar apjo doket edhe juve, a vish mu që u besimin një gjdo njëri, se për duhet dalë prapë të një thani tjetër që asë e Shqipes. Kakuj, kur gjo, kërkush të i besal mo. Edhe për thamë, pse me Shqipe, thash, dhe ti si una, tha po, kërkuj si besoj, tha as trupit jam mo si besoj. Pse, tha ka rastë kur dejnë duguoj, pritoj me shku se tut na am qënë trupi ajo. Pja, bojmë i vanë punës, se neve na vynë edhe një ideolog, kësi një filozof. Se kretë sektorët e kena sektorin sociofilozofik atje ilbihen për moral, kemi gjithë shka, kemi ku ta dimna atje. E, ju kalzova për futbol, apo? Artë moshën? Po, po, është, edhe një herë? Një, dy, një, dy. Marveshje, du më thonë artë moshën, me shpin e futbolet evropian UEFA, ka rritë marveshje nëpë në shkrymin atë. Pse? Shka? Du më thonë ke marveshje. Për, më knjash në ato këshu futbol, UEFA Champions League. Du më thonë, UEFA Champions League. Du me kom jetu ja 3 ditë në Londër, dhe Europa League dhe Conference League. Për periudhen 2021 dhe 2024, që ku a sa fuku ka farë pandemija, ka 3 vjetë, me nëjtë një përshpia më knjash. Bravo Art Motion. Vashdo në të sielë, po, oj, sholla. All trade. Kofë se zikini thirë, halon, telefon që aty mi vetë, që pi u kalzajune, se pritoni telefon, anë me të këmeta në zënë veshin, që baba folë. Shka konë all trade? Linda Premium Residence. Menagjim të plot në kompleks dhe për kujdesje me kopshtar. Aty. Mi punu token e me pa lula, seme, seme, seme. Masnej, kopsht për fëmi, ku si djali jëmë. Masë ne ka supermarket dhe restoran, mjek të lagjes edhe barnatore, parking sa dush, masë ne ka sauna, spa dhe pishin të mbyllur. Krejtë qëto, Linda Premium Residence. E qysh, super kualitet. 0877-770, që së mbesoni mu. Po mos harroni, the most reliable person in Kosova. Baba. O, sondajët. Pse? Se kumë rajtë, po ju se më kiri dalu të rajtë. Rajtë bukër. Qështu pilo? Edhe besartë më tha ja dy herë, tha honga dhe une, që pile kontra asë ne, sa ne, po që kjo lëzet, shau mur vesh. Ka që si Barceleta që më kujtojnë, ku të thët jo përgjigje o ndoshta, ku të thët ndoshta përgjigje o të po, ku të thët po, sështë mua si. Shtinja që të do algoritma e nëzërë një Barceletën. Së është interesant mi kalëzu kretë, me njësë mi o thonë në mirë mëroma ju e dini, keni lezu që është njëtë. Që këtë produsi vëndorë shendje e kamnin. Për edhe në qëho, që që to formula? Me fe, së o 4, me fe, 2, së o 2 o 4, këtë dësh, me sulfate, me këtë i për edhe në. Kualitet i njohër, për Balkan ish baba. Mirë po, ja që në Kosovë, njerëzit tjerë bashkëpunojnë me ata që ju krymë punën, armikut. Punoni marë me t'juin, marë prej zazotit, marë. Mes në brenë marë i sindromi, pse kam rri i lberi, i shalla këtë dështonë si une, po pse kam rri i lberi, mu shimë më rri dhe na. Sa maj fort shqiptari, aq maj fort shqiptari. Që e për e lezaj disa karakteristike, sulfati baket, për shemull, më thoni vynë për toka, për bim, se në vynë e këtokë vëjtësorë, vanë vëjtësorë, Kosova, që tërsama që s'punojmë në tokën, e punojmë në tokën. Rap, rap, sa droga, sa dalaverë, sa seme, akoma s'kini para zgjë. Përdoret për shduken e
krpudhave tek pemet, spërkatin e hardhis rrushit, spërkatin e gjitha pemve dhe perimeve, përdoret për lyre shtyllave elektrike, përdoret për pastrim të ujit në bazenit ujit pishem, për sot falë bakrit jëmë të folë. Pastaj bën pastrimin e gypave të ujit dhe algat, plot ka, tash përdoret dhe sulfati hekrit, për mi eliminu këpurdhët shtëpijake, për trajtim të plagve në pem, në vjesht dhe pranverë përdoret për zbardhjen e lëkurës të pemet frutore, për trajtimin e kulturave kopshtare kundër likeneve, zgjebeve dhe sëmundjeve tjera, për të eliminuar njollat, për të luftuar insektet të dëmshme, për përponimin e rrushit, për trajtimin e mykut e tjera tjera. Mbi të gjitha, Shqip, Shendi. Falimderit Shendi, falimderit Altrade, falimderit Art Motion, edhe që të kafe ku mvjedh me dhakt 3-1, në këtë periudh edhe ma lirë ka nëshu 9 cent, 3-1 prodhim vendor, Prince. Klapën gjepë, se ta thojnë vendin këta. Qështu, këto api marrë me veti. Të shvima përdojës, pëz, pëz, ljoshkë. Kviz. Kviz kena quiz. Faktikisht, së në thonë të qështu si në shpeci si kviz, po të po thonë quiz. Quiz kemi, atë ullë në mërburë, se i këmë bodo vjetë, ha, më ullë, edhe të afrova shumë edhe. Bravo, shikus të ndruar, falendroni kamermanin e nisin që ju kurse juve, më thonë, largohu, tha, me këtë ftyrë të keqe, ma boni kështu si shashtri se njerëzit, se ku më ditë shumë ka dalë ftyrë, kështu si Opel Manta, për para, që në konda. Quiz, shka kemi? Du më thonë, këto javët e pandemisë, cila prap vazhdojnë, e në la du të mërujtë, edhe ma shumë, e tha dhe Besarti dhe Edona bonë thirje, gjatyre javëve në quiz, kemi thirë, si duket 100% veç njerës të visë parë të fronti, do më thonë, shka patëm zjarë fiksa, patëm ujësjelës, patëm, kujtëmi, vullnetare, zhvullnetare, ku ta di, urna? Pastrimi. Pastrimi, keci, komunja, kejt, e të tjera, se s'pionë një mirë se e kivnu masken dimnit, me lesh, trash, s'pët nëj. Sot i minalë të kush, të gazetartë, edhe këta e në konë vitë parë sa e në shku në për që këju këja, në për karantina, në për ku ta dim në atje, për dy arsye këto dy vajzat që do të vijinë. Masë pare, pëse po sa mi thirë në terenit, të të rëzikune janë ma tjepër, që onë e në bijin këto, që shë jam unë e njëri dashën, më përqafin mu, ajo s'ka simptome e merë, pi terenit ma në gjithë mu. Kjo është e pika parë mu friksu, jo. Kam qef di qështë ti njërë zëllëk, më safiri, këtë ka njërë zëllëk që e shini edhe ju në ekran, e këtë i shini, kini me thonë bravo, ja kini qëllu, kam qef mas pa njërë zëllëk, a një plus edhe këtë janë profesioniste edhe ma mirë. E, ku i zgjodhëm ato që i falindorim që në kanë pranu ftesën? Më shpinë tonë, la, në klan. Njënë e shini, ku të mungon, a i me flokë, ku shtrimi, dela jo, e këtë qëtër në shini për natën speciale. O, aty e besa, pëmdo këtë një mision të sej, tha kë, me mështje që kë, Agim Veliu, që tha s'di shka në e të këne Albini, klap ja shkarkoj thesin e millit e shkarkoj për atyit, klap ta shkarku në Albinin, popli për këshyrë teatr, s'di pëse van, ko ke besarti me këta që s'ka teatr Kosovë, kretë kjo është teatr, kretë Kosova, kjo është karkon ta, kjo është karkon ata. Na për këshyrë teatr pa pare, po kytoni që pa pare për këshyrë një shikusë në rëmër, me pare, këtë me tatimet tona të abojnë hegore, politikanat. Pitë parit, dejtë i mërami. Kretë. Edhe, ku shumë thamër i dejtë njësës për kalëzaj, me së për konkurej për kryeministër. Gjakovës. Malës jeme. E që për kam qef bi uprish nervat që të një dy gazetarave. Po zare që jam redaktora, din që ju rinkë si përmi kryi me së për bankë. A i, du mi veta, kanë presion? Po si gazetare. Alo i gazetare se ka pranu me thonë kom presion. Prej redaktorve edhe ose shef fav, me vëtë madhe në fundë kësit dhe vendosjes të madhe. A i biftojmë në skenë edhe Ilber Gjoker, se unë mu më hanë që u zonin këta kundërshtartë e mi të zanotit tonë të njashëm, se si naska, më hanë që u zonin që këshyme të qitë poshtë, a përdi, a di kush folë ashtu shikusë dhe që ata që si thiri kur? Ata që si thiri, kur ata mujnë veç me në këshyrë me i natë të mshajt. Më bubë një vetë të mshajt, është që tërë vakim, asë nëjmë babë vakim. Mirë më rama besim si jeni, unë jëmë Naile Dema, gazetor. Naile Dema dhe Linda Dedinca. Linda Dedinca.
si na keni ardhë? Mirë mbrama, mirë se i kemi gjetë, po sigurisht mund është me u shkarku. Kemi shkarkim me njerë, a? Rujo. Më falë, nështë ta keni, a i një dalë në herë në televizion, po? Hera dytë, ose e treta. Hera dytë e treta. Na i me peja aty, kërë bëshit me kushtrimin në zgjedhet për atë 3-4 vjetë, që rrishit në kom, diqysht është a pash api ka hije se i qike, halo në si më konë këtu. Halo për rrinë kom. Ja, të kish hije kërë dhe që dhe misionin me këta, me kushtrimin, ta që i dalën speciale me Gajrak Shkodran, po. Gajrak Shkodran, po. Qysh për shkën puna atë? Mirë, mirë. Shkodran, ershej Gajrakin. Mu kujtu që ta shkën. Qysh për jesë puna në hile? Mirë, besem, mirë. Mirë, po, në fakt, unë nesë si edicion special, ekskluzivisht për pandemin, mas koronavirusit rasteve të para me 13 mars, mirë, po, në dollën speciale tjera rrugës, edhe po vazhdojmë me qenë andë në një fargjandja emergjente speciale. A po shumë mirë përshkon, shërrin, ja herë një shërrin, një unën, një kila pa juve. Cilën po thuqe? Po te ju thiri aj, me mosleqe. Jo se ngojën e këto, ngoj këto. Këtë hajrë ose këtë sharë ka bojnë sistimi Shkodranit, që prapi, a duhet me u shpalë gjendje jashtë zakonshme, a duhet me u shpalë gjendje jashtë zakonshme, në fond të gjemë veliju, tash prap minister i punve të branqma, përgjigja ti po sigurisht, që u bojë famshme pas taj, e shkarkoj dhe... Kë gjojnë, apo bojë majgore, mes jemi ma asbe këta. Jo, pra ndaj thash, nuk e dija, është mira kesh, po si do qoftë puna jonë është me bo pytje, puna e politikanëve është me dhonë përgjigje. Po, na ile, ti si gazetore ti e din ka o mirë, po s'folim na. Ka një harë s'kemi bojë. A di cila o mirë, krejt me bundëzher. Edhe... Pa shlaisem. Përshkojmë të kushtrimi, jo po të Linda. Linda, bashkëpuntorja e kushtrimit. Bashkëpuntorja e kushtrimit. Bolë hijet ka pas këtë dilëshe ti edhe, në pëlqek e kushtrimin që se shisha. E ke pa prapë se prapë edhe pëse së kone emision e ke pa në emision e tjera. Po bra, apet e ndilke. Po bra, apet. Ma që shpim brojnë që shenim su... Ama e pas ke pa, do me thonë. Që shenim su shqiptarët mi mbrojnë, bravo, po që kjo mi luftu për shpin tome. Jo, nuk është, po e pas ke pa, do me thonë edhe te. Edhe pëse e ke këshyr infon, e ke pa pak mas një 2-3 orve prapë kushtrimin. Kushtrimin, edhe dhe i diko, a? Që që shtu të shqiptarë, ja, mirë jo. Po dhe po, për të ngucim. Që shpejët s'puna? Mirë shumë. Infomagazina, na ilja e përmeni speciale, edicionin special, po dhe në infomagazin besoj ke pas speciale, apo? Po, mërë. Shpesherë. Mësafir special, tema speciale, në gjore. Cilin e ma speciale, atë e na ilja, ta është mund shami shtik të dyja, bile më pojdo. Së po di që ka me thonë, se info ka shumë vjetë, edicionin special i ka vesh 3 muaj, më falë. Jo, në fakt, bëse më... Smudot me thonë. Ma vonë. Atë kujtoqë në infomagazin, pa të ndodhë një faringo i boxet. A, po, me kë, Milajimi me frashërin. Me frashërin, po. Të ju a ka ndohë halë në rinjë? Nëse, dharë zotit, më të shuajmë skena tila, ma, se me të vërtet... Ju gazetarët, flakraj këtë shenë një qasi skena, këtë thëmë ju gazetarët... Me gjasë, nuk jam gazetarët. Ju dyja sjeni, ju viqkesh një tu po ata. Me gjasë, nuk jam gazetarët, se s'pon përqenë skena. E, që ishë mi o thonë? Jo, deshta me që prej fillimit klanit, shpesher kom qenë edhe në zavendësim të kushtrimit në infomagazin. Edhe Linda të qenë producente infomagazinës, nuk u ndru, do me thonë ka vazhdu me bo punën e saj, edhe më ka ra shumë shpesh me bashkunu me Lindën. Kështu që mirë jemi. Po më mirë. Nuk ka gjaza me dalë në ring boximus. Po kjo valla thash për s'po bëhet ma interesant, për ju e kam puna klikime veksiseda, përdi. E di thash edhe ti tamam si gazetuar si na, po pret me u bu ma interesant veç kur rrehemi na, po. Po dhe? E? E? Êshtë të adima, diqysh, hoj, lësht, prima. Krejt gazetuar. Ajt ma mund, krejt gazetuar. Ani, hajt për shemë, le të ndodh një rrahje pa nëzitjen teme. Në për herë parë, në kësërë. Edhe pak, ma vonë. Unë me dashë mi është tipë vesat, kalaj e kam. Vishë mi kalëzë që ato është kam tha parës për këto. Po dhe kry. Mos, mos, mos. Na ile, pëtit. Mos. Që fole parës? Që më tha? Mos, të rego. Jo, mësë më nëmi, bo si në hajgarë ti. Për ma, për ma. Falimderit që djallë. Falimderit. Falimderit për tesën, na ke ndëru me të vërtit. Ja ju kemi ndëru, po qëllimi jo nukon mi ju ndëru, se ju s'keni nevoj mi ju ndëru, se jeni të nëru në vetë, se ju shërë shiku si shpesh edhe lini qatë për shtypje, ilbje veti ku shok kviz, thash besoj që ja kom qëllu, aja pas kem qëllu, ku të thotaj po, si me të thonë, hashimi i veshën tesha Hugo Boss, po, më thonë,
për mi s'ka ku shkon. S'po ditash, a me... S'po thëmë kur gjëmë. Më s'po falë. Që kamërmona që shpejopin groplan dhe me këto edhe të bukra kokën, pa... Na ile ti e martuar, po? Po. Në Shqipni vese e martuar me fmi, ti dush mi thonë, jo, se me martuar me fmi, po me burë, po kom fmi. Jo, se me martuar me dy fmi, po me onë dhe burë i kemi dy fmi. Po. Djema qika? Një vajzë edhe një djallë. Vajzë është 6 vjeqe, djallin 1 vjetë e 4 muj i ka botash. O, që kjoj djallin 1 vjetë e 4 muj që punon në redaktor NASA? Ashtë redaktor. Kjo ka qenë asistant e këti fluturimit fundit që u bo. Që shkuna? Ma murmenja. Edhe 3 muj ka me qëndru në hapsi. Apo, Anja, për të mërë bali. Që që ki bo punën e qumshtit i ka me vetja, i astronautja? Me vetja, ka. Linda? Pandemia prishi shumë plane. Po po mdohë që për cjelim edhe mandej vinë sanë e treja. Jetë u folë për djallin e kësaj që u shkua atje? Jo. E për shka? Kur gjo zvet, a vishë thash Linda. Okej, mirë, përgjigje dhe more për pytjen që keme bo sigur të tash. Okej. Dilti pytja kjetër pra. Okej, pytja ishte pse pandemija ti ka përshpejtu proceset ty? Jo, i ka... A përshë që je përgjigjë, gapim? E, po, sakt. Më thonë, që ashtu pishtu i mdët, a? Po. Spjegutë dhe ma tje përse jemi... Do me thonë jemi paq njerë për njerë. Ska ma mirë se më najtë pasër. Dashnia ma madhe. Po. Ma e në mandë, ki mu tranu mas meje, kretë, vishqen. E provuar, kështu thonë, e provuar. Shë përshtirë me këta stafing, në gësi, në gësi. A, pate frikë? Për kuiz? Me të thonë drejton, se dija është frikë, hezitim... Po, ajo që ka po më duke të shumë interesant, që më ke këthy në kohë, kërgja në rapa, kur unë e këmë përfundu, kur këmë studiu në fakt, edhe është një farë ndjesie kur hysha në provime. Jam tu e përjetu të njëjtë në gjasë sot, edhe këmë përjetu që prej dje, kur këmë vendos me ardhë, jam pak si nethe, pak si tu mënu me këqyrë, që ka ka me pas pytje, që ka prafërsisht që ndët me. Që në dy kande për këqyrë, Gazetarin e kom përfundu, ndërsa fakultetin juridik e pata fillu, vitin e pare kom përfundu, dyten, ja 4 provime edhe e lash. Linda, që a ke kry? Edhe unë gazetarin kom përfundu. Oke, ta është përkëthejmë të që kjoj kandi, kjoj s'ke kandi, që kjoj rrafsh. Oke. Shka ndodhë në sësëdin, në i pytje? Shka bohët? Kërqo? Që përthu e e thët, që? A për ta mërmen e që... Jo, po, ta emocion se normalisht që... Me siguri ka me pas pytje që si di se une për cilë ku izin vazhdimisht edhe ka plot pytje që prej shpis nuk i di edhe thom lakmi u marrë njerëzve që kam pas guximin me ardhë aty të thëjshak shto për para se me vendos vetë se pak jo e si kleshme po në anë tjetër krejtë e natyrshme mos me dit na jem njerëz gjithë dhe sigurisht na ku izin e bojmë na tre me mujt mi pa do pytje të reja shikusi unë faktik e shvini lojtar po një mundësi shumë e mirë për me mësu. Se në rrasë pytje që nuk i di sot, këto jam shumë e sigur që kam i mësu edhe s'kam i haru as njarë. Kuizin e bëjë ma shumë i nëzit njerëzit me hi në Google, me hullumtu, se na këtu i kemi kajt 20-30 pytje. Adhe nuk kemi naj, shama të thonë, naj mas, që e masim njerëzit sa e në të meshëm, se as në vetës jem kërkushi për atë punë. E ata që kritikojnë, ata në të rrinë që ashtu. Mirë që e dim që nuk dim, edhe dim sa nuk dim. O, që atë e, jo, se one që kujtoj që di gjithë shka, për këpëtar. Nësa, jo, one këtam, veç mundet mos me më kujtu që aty për që aty në i përgjigje, se kështu zakonisht i di pytja që i qatë në kujtë. Pytja të kajtë për di, masi që di në i përgjigje të në shka janë. Veç për momentin mundet mos me më kujtu. E për cëllë një oksigeni në herë? Gjithmonë. Jo, në kështu thonë që gjithmonë e për cili me babin, edhe ma i menqme është babin. Se si ki marrë babin, për gjokera kam derdin. Se e për cili gjithmonë, po besoj që kam ju ardhë radha, që kem e thirë. Babin. Po. E son të gjokera kam derdin mi marrë ju? Për që ato ju veta kushu i doket? Nuk i dhja na duhet, nështë adhe s'na duhet. Bishë nëse s'na kujtot, okej. Qarë ofendimi, së janë nërsi të tabu. Hilder, po vishë je qike edukune, se pasha besen. Bishë besë, se edhe dikush ka baston që të kush o konë? Gjakobës o konë. Tha se më vinë gjokeri, e më të me bërën e shite me, ma vonë dhe kë kush ka, e, s'kaj. Okej, hajde po këqyrim. Unë po e marë burime, në kom përbalë, tufën. Burim tufën, okej. Kam shumë besem në takështu që... Oke, ti në kënë ki besim? Në Ylberin.
Se fillë. Po të thëtë kjo një besë, do më thënë që uanë të arsunë për të kërë. Fillë, u gëzua, pa. Si janë tërë? Që tu thëtë, hajgore më përbojmë, hajgore. Në cilën partijë për do me më shti mu? Rahat që në lëpatyjë, në tratë anë edhe të në shkuet. Që e sa bukur përgjesh, tha partitë edhe pa... Partitë tha në Kosovë edhe pa ty jënë 30 lemë më shkullë dhe ty. Bravo, shë që i shajte përveç pashimit. Veq i shtu edhe një aktor skenës politika. Aaaa, edhe një humorist i do të i shtu. Edhe një humorist, jo i do. Veq ku pishat do kolek të uj, do analista të ubo dhe humorist atash. Apo të lqenj? A, po. Ti s'ki nevoj për kjesht? Jo. A ti më s'jep komend se të thëjmë pësi si tha ati i Gjakovarit ati hungatit. A mu këtë është një ditë, a? A ti anisim... Mundon shumë mirë që e ki gjatë, veçan, kur gjëtë keqe s'ka? Po shpresoj që nuk... Qemër një meqë, me! Që një meqë në këdallot? Po shpresoj që se ki ndërmend me marrë në një prej aty në hundave të gatshme dhe vesh me vendosë. Si krejt... Si, Estrada? Si jo krejt, jo. Nuk jënë krejt? Jo, jo. A është vici një? Ka vishë strat, po plot njerëz dhe ka dhe gazetare dhe... Po dhe krejt qëta që përbojnë plastika, po nuk jënë, nuk është vici një. I një i tipin a delin fështë. To që është karakteristik gjashët veçan, ty, mu, tjetërë, onë, nuk, absolutisht nuk i gjukaj që i bojnë një veprim t'il, po nuk e pëlqej. S'moj me thonë që më pëlqen. Nga me gjyku s'mojnë, po... Në regull, nëse dikush një jëtë mirë, është okej, po unë mendoj që të veçanë, kështu që maje... Po po të majtë, ja, ja, vesh që kërkon nëj menagjera, nëj kush që të dush mu bo pak ma kështu, për hi, për bëj. Okej. Sa bon qëto, një ma qëto që pishti, është njoni, tash ta doktor që bojmë plastika i ki shumë të famshëm, në për emisionit gjithka i ki për me ngrej më shtëri. Una mora vesh që ishin termine të rezervuara diri dikur 2022, a kështu diska. Për me bo mindru storita? Të disa të famshëm që janë po. Ho, ho, shkon astret dhe lavdyr. Ta qara vesh në ftyrë plastika, ku ma vonë... Edhe ma ndeje pytë në falë ku shkepi. Po dhe, masja dhët vjetë, për shemull, ku ma kse i mërinë këtu, njësë qëtë ullo qëtu dikon, lëmë shkanë më bo njerëzit. Po dhe, nejse, okej, është... Në rafë se njerëzit njëhen mirë me një veprim t'ilë që e bojnë, okej. Jam regullë, nëse ty po t'bojnë me undi mirë, mirë s'ka problem. Super neve që për adina pëlqenë, për shemull, asi për me folë në i samë, edhe ato e në nëzërim tema. Po pra. Se jo që për më dhimën. Ashme së Mama, shko kësan, thash, që nusë, a ki lypë. Kërshaj motrës jeme, dy motrat të mdhaje kanë bo. Beja dhe Shqipja. Ma mirë mos shkon shpe pra. Po pobi, diqka. Unë e përfam, diqka që të bërë me undi mirë. Na hile Petra, flektan braja për shemë, që tërë s'kisha mujtë me folë me ju, se dritat, plastik, puf, sytë një prisho vla. Bena njerës bio, kërë. Qëta shaj kisit mirë? Mirë, mirë, a që shpja pësërë bënë, lëkure. A tja nisim do pyte qëto, edhe isha las din. Jo që këzone onë, puna i kosh. Okej, nuk e besoj, po besoj që kanë më gëzu plat, po s'kam qa me bo. Cila është formula për përfitimin Kaliforniumit dhe në qëfa temperaturë dhe formula, du më thonë, formula themelore dhe kumrin. Se tina, gapim. Zinku, kur bashkohet me oksigenin, e kryojnë që ato që deshë. Ja njësja, ha, ha, ha. Miro, musën vjejnak me ti. Ani ajo, të uta, gazetarja jonë, ka qeshtë ashtë ju me ditë shumë, a vëdhen? Për me më thonë mua, përshë që nga gazetarët jena të meshëm, përshë ato, shala zdinë i vishë mja thuj kujta se kolegë, kom qef me ndërtu konflikte simpatike kështu. Unë e thash jo që zdinë, a vishë mundet mës me na u kujtu, momentalisht. Qëfar së timi bukër, a? Ose mujme dhe mos me dasht me u përgjigjë. E kjo ma ma bince, kryte fort e di zdu me folë. Na ila, të janisim dhejti kemi. Zdu me tregu, vishë për vetin. Ma e për vetin, me se kalza, me se më sa poplit. Hajtë shumë. Aj që zgjot herët i ka dy? Dy na faka. Ja, dy këpuca. Së. Numër 2. E tash, Kali a ki pas në herë? Kali. Kali, jo, s'kom pas, vesh kom pas rastin me prejk live. Unë e ku prejk lopën live, ti Kali. Urime.
Çfarë kali? Po. Këtu. I ka thu kali, kali. Kali, kali, po. Kali. Kom vizitu edhe disa ranqe për një me. Apo? Mande i kam disa kushëri, unë jam e priardhja e Medvegjës. Po? Edhe jetojnë sfirë, si kom vizitu, ata kanë një loj firme të madhe, kanë kuaj, kanë ljop, kanë... Do me thonë, s'ja me pa njoftun me këto kafsht. Mirë. Cila komandë i jepet kalit që aj me hec mrapa, të na, a i thojnë cërëk, a get back, please. Po besoj që get back, please. Halo, s'ke në mërinë Shqipë. Me këtë, me ma kryt, o qanë. Vesh pak se gjusha jam që ka studiu në Londër. A i ka thonë cërëk, a get back. E kemi pas një kolegë, gjithmoni u referoj ke gjushës vetike e cila ka studiu në Londër, e thëj ke kështo. Qa ka thonë në gjushja? Në fakt, besim nuk, sinqeresht të them nuk e di, po po besoj prej logikës që nuk ka shansë me qenë get back në të na, ishtë bërë të mëkonë gjithë tjetra. Mundë të mëkonë i shkollu një ashtë, disa kallë i shkollu një ashtë që ta di anglishtën. Po, kam në ti. Sa cërëk gjemërisht? Cërëk. Zërëck, shkruat, cërëk. A gjermanisht është kjo? Po, po, okej. Me s'kesh me gjemërisht, a e më dzitë me punë. Do me thonë gjajtë tonë gjerman që e në kanë. Qështu Pipjana? Të shkollu në Gjermani. Të shkollu në Gjermani, që marim në Gjermani. Ja, se kështu lindin nga një familje varfër patriotike, po shkollin. Shumë. E, ta shpedalim të njerëzit. Të një njëri bukur, bukur, bukur i malë. Hajk Konica. Ja, më rrimat. Një thanje, komi thonë, që është e famshme, po mi mi përserit gazetarja. Edhe mi ditë mas pojë mirë. Qësha ka thonë, në qofë se Shqipëria do të vdiste ndo njëherë, atëherë në epitafin e saj duhet të shkruhet, aty të gurivarit. Shqipëria lindi nga Zoti, shpëtoj nga rastësia, vdic nga? Po më duket thanje e njofton, përshkak se unë kom studiu gazetarinë, si shtashtë në fillim, edhe fakultetin cilin kom studiu, e ka bartë edhe e barta, në fakt jo tash se bartë, se ka kalu në abë, e ka pas emrin Faj Konica. Edhe rjedhimisht, profesori Indjeri Ramiz Kalmendi e di që nga ka folë shumë për Faj Konicën, edhe për veprat e ti, edhe pa tjetër kemi qenë një farforme edhe të imponu me ledzu për Faj Konicën, për veprat e ti. Edhe po më duket që është shumë aktual edhe me ditë sotme, edhe Shqipëri edhe në Kosovë. Ani me se thuj, hajtë cëllë e me se thuj fjallet, se pisha që pitin. Po e din, po më duket krejt. Edhe në Kosovë vlenë. Po më duket që po e din krejt. Kosova dhe Shqipëria lindi nga Zoti, shpetoj nga rastësia, e donë me... Vdic, donë me dek, pa... Zotit mos vdes nga politikanët. Po. Dojnë mi mytë vendin e vetë ta politikanë. E, tash dalim pak në restorane, eksiseme. Më merë mua, jo me dalë, është kuptimi në gjuhën italiane i cilës mbëlsirë. Më merë mua? Pick me up! Është një mbëlsin, du më thonë, vitet e fundit, kërja kena njësë nga më fry, pi qërvishit me dalën, eksiseme. Aha. Sështë për shemë, Lirbetha, Trileqe, nuk është. Okej. Po, prej qërvishit në... Do me thonë, fjalla më merë mua në përkëthy në gjuhën italiana. Po, ku ta ninë që atë fjell, u thu, po, ku më hongre këtë omelsin, cila është? Tjeri-eri. Vesh pak jam të mëru me lidh me gjuhën italiane, se... Ta është bashkë bukfalisht jo... Për shemëll kaqë si kongë, për shemëll ti amë, e zdi shka janë. Po më duke që po më lidhët me tiramisu. Bravo, kështë diti që atë që ta bravo? Tiramisu. A ditë e linda? Po, po, shumë ajerët e dita. Edhe tiramisu është një apre jo mëllësirave të mjatë preferuara për ndryshe. Ti e dita? A kesh javën e kaluna, onë nga pasëllë vëllat e jo. O me i kina mësu, sakt. Në cilin teritor? Jo s'pë të ndimoj, po për ta bëj ma specifik si pytje në ile. A u s'gjeta ta? Get back, që shkja? Që shkja ma get back, asho, please. Ja, përshkoj pak ma modern. Në ile, në cilin teritor të rëndësishëm, ose specifik, ka bërë thirrje me telefon presidenti Richard Nixon me 20 korrik 1969.
Uf. Kolege, kolege, shoqet mira e kemi, leni ne t'luin. Se du t'nuk zuti kush për nuk din këto. 1926, kur është re... 1969, 20 korrekt. Presidenti Amerikan Richard Nixon ka thirë në telefon, bravo djem. Mos ka qenë fluturimi parë që është realizu në hapsir? Apo flasim për këtë njërë? Edhe pak, po... Po, pi pranojmë, tu s'kemi shka në honë. Bravo! Po, fluturimi parë që është realizu në prej shëvave. Bravo! Po. Se fluturimin e parë në orbit e kanë bo Gagarini, po Amerikan kanë shtu. Ka pas një luft në mes trusve dhe Amerikan, për të të shështje. Po, po pas taj, Amerikanët e shkruar një histori. Po, edhe... e mas ne është tekst që aty kush do në mi ledzu është interesant, Baz Oldrinin që fol, Baz Aulodh pushon telefon e i të i thonë. Mm-hmm. Më zbonja i gorën këtë vakt për thërë një se në ati shkollën holë. Richardi, Marcili, Richard, Mara, e të të për lorë, pak shohën e... Mas dhe e firma vodhët fry pak. Bravo, Naile, në honë. Numër 6. Sa bashktinglore, dyshe, më thonë shëja, thëja, këto semët, zëja, të gjuhës shqipe, formohen nga dy shkronja të njëjta. Shëja është bashktinglore, dyshe, po nuk kopi dy shkronjave të njëjta. A, okej, okay, e qartë, është së hë. Po, tash jo, tash me i gjej dy bashktinglore që janë me shkronja të njëjta. Po. Vesh numrin ose jo, edhe mamin. Jo që po e thom alfabetin, edhe besoj që e gjej ma lartë. Është një test a adin nga alfabetin, masi... Unë e di alfabetin edhe fatkeqësisht më kujtu që tash një story që pa ta bom fillim të klanit, kom dalë në teren edhe kom pyt nxënës e shkollave të mesme, a ma thun alfabetin, i kom thonë, edhe shumica për e tyre nuk e kanë ditë. A një vishë kuptimin, a duhet a thonë të alfabetit? Të alfabetit... Se me ti e thonë përmanë shgjema, që farë ma alifjër, 32 asajan? Do në më bo gati anglez, më i bo 26, prej 36 dhe. Jo, atë, të provoj me thonë se jo, s'po okay, mund tashme... Jo, okej, për provoj me thonë, po që kjellë Coca-Con ka pas shumë kësi teste, që si, që pëthu anketa... Shumë po, shumë kesh, shumë kesh. Mirë po, gazetarve, mm-hmm, që e kanë përqesh ato që s'pidin me alfabetin, a tu e përqesh ka gabu dhe këtë vetë tu përshkru po, nesa. Po, po, po. A duhet me thonë falë si e gazetarve me provojë, a duhet me thonë Irak a Afganistan. Hajde me alfabet, për në vyjnë sa jënë të dyrë. Falim deri që për ma jep një apsinën me folë ma shlirë, se ka në Kosovë është zërë, se thëtë ma gjujtë për i natë, s'ka më një natë më kërkon dhe krymë punë, shkojmë shpiton, unë ilbe Hashimi, Kadrija, vjen Albini, Isa, Lëqë. Normal. Ke pytja bashktinglorët me shkrojnë të njejtë që të kryonë. A, B, C, Q, D, V, S, është D, V, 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 E, A, F, G, G, H, I, J, K, L, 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 ja. Dy leja. Po. Nice. L, M, N, N, O, P, Q, R, R, R. Me dy reja. Dy jo bon. R, S, Sh, T, F, U, V, Z, G, Y, Z, Z, Z. Ska ma, do me thonë që të dyja. Gjënama kemë e s'me punu në emision speciale në plan. Komplet alfabeti, la. Komplet, trilogizat shkoga. Komplet, ishë kur gjo s'le munga. Unë i shalun e a 3 a 4, kështë atë. So, lëja dhe rëja. Lëja dhe rëja. Bravo, Naile. Si, si luhët një instrumentin frimor, a kemi këtu okarinën fsheni me s'kupion. Në instrumentin fr... në instrumentin... Si luhët një instrumentin muzikor? Okarina. E kuptova se e tregove, e tregove. Po bën hilem, tregove. Ja, mërë. Jo, jo. Një instrumentin kukoj... muzikor a luhet me mandkes, a qysh luhet? Okarina, a është me frym, jo, a me hark? Besim të veç e tregove në instrumentin frymor, po, ta, po e di që është me frym, edhe kë, në fakt e kumpo emisionin kur ka qenë Bekim Jashari, kryetari i Spënderajt, mësafere që ta ka dhuru. Po, famone, ku kjo ka që meshmi, kjo ku ka të ushi regullisht oksigenin, la. Bravo. Po, sinqerisht, të mësoj shumë sen, aty. Sinqerisht, po. A për cilë një marrë regullisht, a? Po. Soher që ka mundësi, ka në e rasës ka mundësi. Zane që e mësafer në emisionin tonë, thuma pa keqardhe
shkat pengoj kuote praj amete. Këne me studijem të mirë, krej. Jo, e kam pa emisionin kërë ke pas profesorin, cilën unë e respektoj shumë, Rama Paçarize. Po? Profesori Gazetarisë, dhe mendoj që vretjën e ka pas me vend, u pajtova me të. Se këto pytje me qenë të shkrume, unë personalisht mi pas këto, e mjap koncentrem ma shumë, kur diçka e shot të shkrume. Kur shot të të shojt, qëtash? Ka mund si... Së ti... Këtë ta. Regjia ta. Këtë, këtë të të shojt. Ilberi. Jo, Ilberi dhe Melë si ata. Okej. Jo, po bëja i gare. Për pas kësa, jo, okej, po, aja është e bukur. Okarinën dhe Lahutën, pa tjetër që onë duke qenë pjesë e lojmeve të përdetshme, i kam instrumente, jo që jam njose shumë e mirë e zhanrëve muzikore, instrumenteve muzikore, po Okarinën dhe Lahutën kanë qenë dy prej instrumenteve më diskutushme viteve të fundit në Kosovë. Për faktin që Serbia synoj me e përvecu edhe këto dyja, e u bo një luft shumë e madhe diri në ankesa në UNESCO, pretendimet tila, synoj me i marë, me i dërgu në trashëgimin e tyre dhe me i fut Lahutën, po, edhe kështu që pa tjetër që kom pas informata për këto dy instrumente, Lahutën edhe digjit ashtu që janë instrumente... Shpirtin në knjoqe? Shqip, shqiptare. Po përbes, ha? Brrrr, klap me kuptim, po nuk dha vrejtje mu, je kam rrun, së më pëlqen. Për pas ato që ka thonë Ramoni, ajo së përbu për regjin të ademelat. Jo vrësve të mirën, reflektan. Po kur ti e i mirë, do me thonë që edhe regjia dhe kretë ekipi janë të mirë. Kajtë të i ki dukat. Se s'mon me funksionu media nëse s'ka bashkëpunim rënda, s'ka harmonin mes ekipit. Kështu që në rënë se ti e mirë, kjo reflektan mirësinet kretë. A shijet që ajatë e na? Po, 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 sinqeresht. Kajtë në, ljo, kajtë jo në dukat, unë s'pë di shka jam. Po, mu nuk më dhe, kamo në ndërhyje, si lo njerëzit me folje, folje shumë, po veqë e kopë si qëllimi jo abdinamik, po kërë asja qëlloj. Bravo, Naile, qka u thënë rrëth 300.000 km në sekundë? Kush? 300.000? Kilometra në sekundë. Nuk e di, po provoj me përdor logikën, edhe e di që shpecia dritës është shpecia ma madhe në botë, e mos është kjo, se nuk, sinqerisht, të di me sekunda. Bashë që ajo. A është kjo? Po. Drita. E vetëmja është drita që arrinë këtë shpeci. Asë një trup tjetër zgudzon me arritë edhe me mujtë, se shkatrot universës i mas një formule të djallit Herbert Einstein. 300 km e di që aeroplanët fluturojnë, po 300.000... Me 300 km qohët aeroplani pipistës. E, numër nëmë, nëntë, falni. Cili është stili mëj vjetër i notit? Stili mëj vjetër i? Mëj vjetër, që supozohet që mas pari njërzim ja ka njësë qashtu më nëtu. Unë për t'i lezoj stilit, flutur, ose delfin. Vesh më falë se se ndëgjova krejt pytjen, stili më i vjetër e... I notit. A, i notit, notit, okej. Flutur apo delfin, pedi kjo butterfly që i thojnë, e përdojnë edhe delfin, kraul, kroll, popletat në hapa, bret koc apo shpin, cili ta mërmenja që është më i vjetëri. Po, po, shoka gjokiri. A ki gjokera? Po. Aktivizohu bërim? Se nuk... Shka për ta mërmenja? Bret koca e pëfat, për kush qeter zbërë me folë, a do mi besu? Po, natyresht. A i sigurët? Bravo! Edhe fundit, në cilin qytet shqiptar gjendet Lagja Mangalem dhe mbrohet nga UNESCO. Lagja? Mangalem, në cilin qytet shqiptar. Shqiptar? Pytja nëmër 10. Po provoj edhe këtu me përdor logikën, se nuk e kam informatën e sakt. Gjirokastra e di që është në mbrojtje të UNESCO-s. Ashtë, po gabim, është të mbera kjo lojgje. Ashtë dhe ka dhe qytetet tjera, po. Me qëllim të abonem për me tërzu. Gjushtë të abona që tash, po... Nëndë që dhe që pak ma djekst edhe ugzova. Jone, bashkë ma ata. Ane, ugzovsh. Ja njëse bukër, është nërat. A, Berate? Berat. Po bukër... Gjirokastra, kje qyteti i parë që mu kujtu që është në mbrojtje në UNESCO-s, po... Okej. Edhe si shikus, isha knashtu të qyrë në shpinë në reprizë. Se, adip sebe, jam madhëru si, sigurisht, televizionit, radio, se këtëne, e kursha gazetarë ose moderatorë, se që amin thonë, speaker, ose kudo, trijat i keni ju, që flasin rjedhë shem edhe me një busqeshjet letë shtu, unë në këzona që jam shqiptarë. Si të këshyjën e sanë qeter, të këfërla, thamë që jam shqiptarë. Shqyqër që janë drodha lindës.
Po, a, me e shosja, shqyqo që e rrava lindës. Me të regu, so e ditun është. Gjokerin e ki artistin kërësora? Po, nëse ka nevoj. A në del pa kërë dhe të shetit dhe djekë. Sa muajt vitit përfundoj me shkronjën të? Me shkronjën? Në të pashquar, kuptohet. Se... Me shkronjën të? Të, shkronja të. A, B, C, jo, alfabetin e pat. Veq, a ti numrojmë? Apo do mi thonë alfabetin e mujve komplet, apo do për shkronja për... Jo, se 36 shkronja i përmanin a Ilja, kështu që 12 bile marrë ma pa kohë. Hajde, për shkronjën të, me të është përfundojnë. Jana, shkurt, shkurt. Njo, edhe, a ka mu? Spo ma marrë menja. Gusht, 7, gusht, 7, 2 u bon? 2. Sakt. Pyte nëmër 2, gjuhën më të gjatë se sa trupin e ka papagalli apo kameleoni? Gjuhën më të gjatë? Se sa trupin, nëse e ka trupin 15 cm, gjuhën e ka më të gjatë se 15 cm. A papagalli, a kameleoni? Zvaraniku i quajtur kameleon. A në gjenë e njëri kameleon? A dhe ata e në bërë si këta me botoksa, disoj? Po më kujtojnë. A më dëmi thona ja? Ja, njëherë kjetër. Jo, hajte, me zbojmë cenzurën e me qenë thëllirësht. Ma vonë, ma vonë. Sakt, ku është djeli kur ju e shihni Ylberin? A është për para jush, majtas jush, prapa jush, apo djathas jush? Jo, Ylberin, ato të amonë që është kjo kopje. Dhe kjo ka bëllë në gjyra, po... Do me thonë, kur e shohim? Ku ta shetë Ylberin, u, që Ylberi, ku e dili që atëhere, a qëtu, a qëtu, a qëtu, a mas Ylberin të kje? Dhe që kemi po shumë shpesh që të ditë, mrapa për më duket? Po, mrapa e janë. Sakt. Sa ko e duhet? Kushtrim sadikut. Sa? Kohë i duhet kushtrimit për të prerë një dras në nën pjesë. E ka i dras për mi maru skenografinë e infomagazines. Këto është emni tjetër art, apo hajtë pjesi. Për të prerë një dras në nën pjesë, nëse një copë e prejnë për një minutë. Sa minuta i duhen mi danë qatë drasën, qatë drasmi pas nën pjesë. Po tash për skenografi, për kujdeset skenografi. Seadi. Po, seadi, sakt. Po dhe, anje, a seadi në asë kushtrimin si më të vetë, po ty. Okej. Ti me zbaj dherë kush e bo skenin, po kushtrimin të vetë. Nëse një pjesë... E prejnë për një minutë. Po. Ki një drasë. Vrek, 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 me shara. Ki punune e me shara. Tit. Se tit? Tit prerje nën pjesë. Shepën vjejnë atë, bravo. Qështu pëdel? Kush është Ana Maria Groscholz? Ana Maria? Groscholz. 1761, 1850. Ka vdek. Shumë me famshme, ku t'ju thomat, emnin tjetër thuni, au, a që kja ku ka, më thom, e pode. A ma fridish pak, mëse thuj emrin tjetër. Mëse thuj emrin tjetër. Mëse thuj emrin tjetër që nështë tam kujtohet. Jo, së t'a tham emrin tjetër, zunë për t'ves kush kush është ajo. A e konë në herë, së është Gjokerke? A e konë në herë në Londër, në Amsterdam? Ose me në ndimu me... Që? A e konë në herë në Londër, në Amsterdam, New York, në përbukur do qendra, se s'pe dita shme reziku. Ma s'pori në Londër! Që ajo dha ki ka bo? New York, në Amsterdam unë jem konë për vetivit. Lena tash i një mumë. Nëse më bënë në nënpytjet bukra, prap i një mojmë. Zonjë, emnin e ka zonjë ndëqysh. Këtë emnin tjetër që e njojmë. Ndëqysh zojë e ka emnin. Nuk po më kujtoj, sigur... Ishin të najtë unë Einsteini atë, që atë ku him... Kënë plotë, këm pa tina tërnera plotë, këm pa. Po, rëshin ndëqysh si qëtë sëfëlshin. A bon me dalë përdu? Mëse... Hajde, hajde! Zojde, thash, bëhere? Po dhe, po thash direk si një mova. Zojë e së franqesht i thojnë? Vish pak. Ka dalë, pa presion. Në ile, një mëjmë me marifet, se thash e trajnum qiken. Po, ati në dimajë. Jo ka lëpë. Po mendoj që është, ndoshta e kam gabim edhe onë, veç brenda ti ka shumë figura të famshme me cilët mund të fotografohemi prej dylit.
Ама kush është? Tha. Qishë ka rënë? A institucioni, vendin, cilin ato figura janë mranda e barqa temër. Të zonjës, madam. Obe, madam? Po, po unë e thash ma erët. Po, madam kushi? Ty pëtë vest. Se më thash muze ma herët. Po, fati muze. Po, lemi ka lypë, unë e këtë veta kush është Ana Maria Grosholz, ti s'më nëshë po thonë muze. Po, thu, a, po, është ajo madam, ty, pëtë vest. Si. E, po, dhe mo. Po, dhe, po, okej, ama unë e thash, po, okej, e thash gjysmën, po, prej reagimit tënë, menova që gabova. Të më thonë në në faj gjithë qysh. Pak, bëse bo mo. Merëm një mërëm pytje. Njëmër gjësht, Linda, 0x0 plus 0 minus 0 sa bojnë? 0x0 plus 0 minus 0. Rënë e kivish pjestim s'ka atë, se na që të leo është e pjestimi. Po që s'ka me 0, prap 0 përgjigja është. Sakt. Kokra kikirikit, a rritët mbi tokë apo në në tokë? Kokra kikirikit. Kikirikit gjongë në herë. Po. A dim një dalu që të të kikiriki cilio kiki cilio riki? Njani nërë tokë, njani mi tokë. Kikiriki nërë tokë apër mi tokë? Êshtë nërë tokë, ama që shë di unë më duke që mundet e me u kultivu edhe në kushte shtëpije. Në kushte normale është nërë tokë, sa? Po, nëse veç janë të mundesh me... Mesës gratë, se vishku të ashe vetën Madame Tussaud. Po. Sporti atë pëlqen? Po, nuk është që s'kam informacion. Po, ta shojmë. Po, ma shumë një uri kam të futbolë, jo të tjera. Të futbolë. Ska, okej, që pëtë eliminoj, ska bëjmë me futbolë. Përfaqësuesi Amerikanë, cili sport të quajtë, a më talizu shqip, Dream Team, a Dream Team, si kështa që rronë. Qështë do, qështë? Në kam dollin dhomë. Edhe njerë, përfaqësuesja... Ekipi e ëndrave. Përfaqësuesi Amerikanë, cili sport të quajtur Dream Team. Mësë është basket? Yes! S'ka është sigur, po... Vazhdojmë një dhe matë fështirë, pak matë fështirë e ka në rokët. Mirë pja bojmë, në ile. Me qëllim ja bojnë. Dy figura, sa është numëri figurave që jenë nga dy të njëjta në lojë në shahot? Sa figura janë nga dy të njëjta? Qysh birë zube, sport, për ndryshe... Që i bjanë... Një në thonë të pranoj. Mos janë dy. Kush e kush? Shka në shah, cilat figuar e jonë ka dy të njëta. Ka dy të njëta. Ushtari ki tëtë. Mreti veç, mbret në isha veç. Mas nej. Ki gjoker. Po, ama... As të këpëton pytin, a? Jo, në total, jonë... A jonë 32, a jonë kapim. Po, 16 barda, 16 zeza. Po, po. Pre 16-ve, 8 jonë ushtarë. Na meten edhe 8. Edhe dy pëti heki unë në mretin edhe për të neshin, në të njësht. Po, po, sa? Sa është numri i figurave që jenë të njëta? Gjasht dhe? Gjasht janë... Ose 12... Po, dhe sa qifte? Gjasht qifte, 12 figura. Së janë gjasht qifte, janë 3 qifte. E po, po i bjen gjasht, pra? Po, okej. Cilat janë ato? A me i thonë kështu? Po, ta pranojmë si të sak, se pytja është vitë qikaq. Po hajde ta shtë angusim... Jo, kështu me i thonë nuk e di a i kësha ditë. Hajde në ile? Jo. Ama prapë... Jo. Prapë të mam gjasht, apo? Cilat figura janë tjerat në sha? Hajde. Ka qasi Get Back e s'dishka? Qasi Kali, po. Masa naj, ka dishka të futbolit, jo po... Do me thonë e përmende mbretërish... Topi, bravo, pitu. Edhe oficeri. Edhe oficeri, po. Lom Ferry, thot, dikush fill. Edhe e funit, në cilin kontinent gjendet vendi më i thot? Në tokë, në planetin tonë. Më i thot? Më i thoti, i quajtur luginat e thotat të McMurdos. Emnin e ka, kontinentin a duhet, McMurdos. 2 milion vetë, vjetë nuk ishë ra shia të. Jo që ku më pun ka zoj një që ka prajetu vetë ta. Oshtë një plakë në Gjakov, 2 milion e dishka vjetë që i ka. Për ma? Nuk besani, pa të bëne histori. Shumë largë është. Cilin kontinent, kërë sërë është që unë e pomendoj? Shka ta mërmene? Shumë largë është. Shumë largë. Nësë është që pomendoj unë. E ka një gjoker, Linda. Po, edhe po më duke që du me shqyzu gjokerë. Adina Vest? Më cë murdos. Së mund është mu bazu në emën sepse
sigurisht që u shku dikush aty, e kanë, jo, e kanë zbuluat vanën dhe e kanë gjitë qëta, se aty njerës nuk ka pas. Edhe ti dështë të bëthoni në ilin në Australia? Jo, jo, one e kesh në mes të Indisë dhe Afrikës. Jo, jo. Ama Ylberi se ka thonë, halo? Ylberi se ka thonë? Jo, mësësht në Kanadë. Jemi kontinent jemi të lypë. A kontinentin për lypëm? Australia jo, Afrika, Azia jo, Amerika jo. E? Ekuadori. Qëta shpëni që ka kontinent e kuatër? E? Evropa jo. E? Hode, që kërë një bëjqikës. O bre, këmë ledzu, janë, e këmë ledzu për kureshtje para disa ditve. Vashqita? Disa fakte interesante për tokën. Për gjithësi për tokën. Edhe e di shumë mirë që e këmë ledzu, si kurse që e këmë ledzu edhe atë pytin që abone një lojtarit para disa jave që ke për vulkanin matë madhë në tokë që ka ndonë në herë. Në Havaj? Ka qenë edhe që kjo përgjigje, po që kjo pytje në fakt, që po e përgjigjen që po e kërpojnë. Vishë bëllu eliminova, eliminut vetë, jo, një omejnë e kontinent dhe dhe thatë. E ku mbeti tash, vishë nësë është në parë. Shë zhjo vla, po i në metë. Unë ambitë. Vishë mi i edhe herë, Australisë e këtyre ma lakotë. Mos po e din gjokeri janë, bure, ma e tërë. Amerika? Latine? Jo. Së pasë ka mo vla, gabim. Po menoj edhe une, mështë është... Pipra në falni, më dhe unë nga bëjë, edhe unë jem njeri. Oke, kallot e pytja tjetër, po? Marë unë pytjet, kërkër falje. Cila, jo që pas qëf me ditë përgjigjën, nësë pas nga gabu, vla, po thata i. A vëjmë i këthy për fillimin që të pytje, Antarktika. E nga thua me Ekuadore, në më provokum të ka bra. Jo, une se dita, nuk e kësha dita. Një gabim Linda. Tema për sonte fotografia, po kemi sonte kush është që kjo figurë në ile? Oh, njënën prej gazetarëve cilën unë e përcjeli me shumë vëmendje edhe e pëlqej shumë edhe nuk e di a ka njështë profesionit që se njohen. Kristina Mampuri. CNN. Sigurisht. Ka zërën e sa me sigurisht, në zalat e lejuj. Më falë për ju ka zërën një sekret që e bojmë në oksigenë. A disa tutëna, nëse kemi në kujz për shamo të tazojmë mjek, a disa tutë me bo pytjet mjekësi, se pahi me vëmë s'mi ditë bo më horë. E të uta tha janë të mesh, më shaj u kalavë. Të u, të u. Thash, okej, për qesim bashkë të. Të shohëm, a? Kristina Mampur. Shumë, shumë, shumë e mirë po. Se të pëlqen? Shumë. Më pëlqen mas shumë, ti më pëlqen fakti që intervistat i ka në teren, kryesisht i ka shumicën e tyne që i kom pa, do me thoni zhvillon ku do që ndodhë diqka që ajo konsideron që është me rëndësi. Mande i ka intervistu personalitete prej matë ndryshmeve, politikan, sportist, aktor. Me James Rubinin, a është hala? Po, i këshin pa i ditën që është i të vogël. Bravo! Për Linden, kush është që kjo që përna vjenë? Hala Gorani. A ti bash Hala kështu? Bash Hala. Hala Gorani edhe kjo një gazetare shumë i njoftën. E thema irët që gjithmonë frigohesh nëse ki doktor edhe ju qëtë pytje. Se ndovë, apo kuptojnë doktor që pi marë vetën. Po. Me i mnerë si moderatorë më mbu pytje rrëth profesionit tam rëzikë. Ama jo, po gazetarët njoftëna shumë aktive po ashtu, kështu që njoftëna për krejt gazetarët, besa jo veç për mu edhe për Nailën. Sa interesant dhe pa, Hala Basha Gorani, thutë ti shqiptarë, për një ma. Dhe nëse e përmendëm, do më thonë nëse këto jënë të kohës, halo aktive, kështu, unë e kësha përmendë një gazetarën Catherine Graham, ajo ka qenë edhe një gazetarë ma herët në 2001 në kadru jetë, po që përdu me e lidhë me këta që edhe gazetarët, gra, do më thonë, femna munën me drejtu mediume, Catherine Graham ka qenë që e ka drejtu Washington Postin, edhe ma herët e përmendët e prezidentin Richard Nixon, i cili është detyru pas skandali që është publiku në... Watergate-in, a? Po, Watergate-in, pas skandali që është publiku në gazetë,
e derisa atëre ka dritu Graham, është detyruaj me japdorheqje prej postit. A ju doket gazetarëve si sukses kur zbulojnë si skandale, a i gëzohen punës vetë që ka zbulu, a i gëzohen që përpjët popullë? Jo, unë e përmenda këto se e shoh dhe ma sukses kur një medium u theqet prej një grusë. Si në këtë rast që shka qenë Graham, do me thonë, derisa ajo e ka dritu, okej, ajo e ka trashëgu prej babës saj, do me thonë, me drejtu gazetën, po që derisa ajo u kontu e drejtu gazetën, gazetor, do me thonë, e kanë publiku skandalin në atë ko, edhe që është detyru mandej presidenti me japdorheqje. Linda, nësë të tjesë bëllon një skandal, ta zojmë për modelit e Watergate-it, ose... Dishka kështu të mave, a gëzohësht që ti e ajo që e zbulove, apo gëzohësht që ti poplit tonë për jasil një të vërtet? Për dhe me ditë mrena që është funksionën një gazetare mirë si ti, si nga ilja. Dëbën me unë mirë që ti po arin me stopu një diçka të keqe që ka ndodhë dheri në atë moment. Që po jasil, okej, njerëzve, qytetarve, edhe po e din që shka ndodhë, që ka ndodhë dheri tash, po dëbën me unë mirë edhe kështu personalisht kur arin me boqat. A kishe pranu për shemëll mu zbulu skandali edhe mësë mu përmen autori? Në këtë rast ju? A të përshdo të mama dhe interesi publikut? A je karjeriste? Po, primare është me ditë njerë që ka ndodhë dheri aty edhe me ustopu që ajo që ka ndodhë dheri atër. Po, ma ndej edhe pse jo, pse mësë me u ditë kush e ka urdintu, kush e ka pas guzimin me kryqat kune dhe... Sigurisht, nuk përfama autorsin mi hupë, se s'ka ma kesi një prek dikuj autorsin. Qysh, një Barcelet, kure kalzojmë, du të me kalzu kush ma fa. Se jo me vjedhë. Okej, Naile, a kena i model të gazetarëve shqiptar që ju pëlqenë që... Ajde matë vjetër, që me zbime në situata, matë vjetër, mu kujtu Jusuf Ferizi. Për shemë, a keni në inspirim që keni pas? Unë po mendoj që ka gazetar edhe vjetër edhe tri të mirë në Kosovë. Nuk po, nuk po e thonë tri për shkak se jeni kolege, pëse më përmendë në mu, se më përmendë në mu, se jenë me komplekse gjuna, e kështu që... Jo, nuk ka problem për ata, po më dhe se kam problem me i përmend, absolutisht, po e kam një farë, më staquja admirem, po një farë dashnije dveçant për këta gazetartë e gjeneratës të ndjirë Tramis Gëlmendi, cilin e përmend a maherët, se në kushtet në cilat kam punu, e balafacimet që i kam pas, problemet me cilat jam balafacu dhe kanë arrit me bo gazeta në baza ditore, me sjell informatat dirit e shikusit, do me thonë është për me u admiru puna e tyne. Po, sigur se kajtë kemi pas në sprejme. Dhe tash kanë ndru situata dhe janë pak të pak krahasushme, se mënyra me cilën na funksionojmë në ditë sotit, se cilë prej neve mundemi me qenë gazetar, për mes Facebookut, për mes Twitterit, ose Instagramit, ose... Si CNN-i që pa të bua ta iReport, rubrikin e parë, për se cili pjestoj poplit gazetar mundet me qenë, mi apë një informat të mirë, mirë të vendit. E japë një informacion të mirë, po. Derisa Nailja e përmeni para luftës, do me thonë, në gazetarë që koha e profesorit Ramiz Tëndjeri, Ramiz Gëlmendi, une i kësha përmendë, jo me emra s'poj përmendim, po gazetarë cilët kanë raportu derisa ka qenë luftë në Kosovë. Edhe ajo, e kom po vitin e kalum një dokumentar, pjesë e rëfimit ka qenë edhe Elida Ramadani, ajo gjatë luftës ka qenë reportere dhe ka të rëgu qëshka rëfy, do më thonë qëshka nuk e di e kom nga tru tash mediumin për cilin ka punu. Në Reuters, në siguri, ajo? Po, sigurisht këto. Në siguri, o gruja e ruri, të konellet. Ose... Ajo mirë? Po, është bashkëshortja e ish ambasadorit. Fani, ojo që që thash, gruja bashkëshortja duhet, më thonë. Bashkëshortja e ish ambasadorit Ruri O'Connell. Bashkëshortja në këtë rast është grua, kështu që... Po që në atë ko ka qenë... A duhet më thonë, që ka feme në gru? Këthejme të kja. Që në atë ko ka qenë? Në atë ko ka qenë për posë saj, ishte pjesë rëfimit ajo, që shka raportu prej zonave të Drenicës, po ka qenë edhe në Biqena, më ndej ka posë edhe emra tjerë, që janë përmend. A, edhe Benio i mirë, qena. Në Izraelish? Po. Për Reuters? Tashë një kohë të qatë... Associated Press, nëse nuk e ka bëje drejton zyrën e Associated Press, atje. A, dini që më kanë thirë mu Associated Press? Me dalë me shpëndoa gazeta? Me bicikëllë? Më së tukti se jo. Se tu të qitë një shqiptarë, a pa, jo, për me shpërdoj gazetës, zdivëne. Veç dishta me të ru. Ma ndeje kemi pasë edhe batonin, baton Agjion, që ka qenë pashto gjatë
ka raportu, ka qenë reporter gjatë luftës. A pëse s'pi përshëndetni? Në fakt, Batoni përveç që ka raportu prej luftës, Baton Haxhiu, Armand Shkullaku, Gazmend Sylla, që të gjithë janë pjesë e themelimit të klanit. I kërkoj falë kolegëve tjerë që s'po informandit, po... Batoni, është një me syza që punë e kënë klan, me syza një. Qaj po. S'po delin klan. A jo a? Jo, tash në latë që disa ditë. Disa muj në fakt jënë bo, se po kalon koha shpejt. Po, dishta me thonë që janë njerëz prej cilve unë personalisht kam përfitu jashtë zakonisht shumë. Sigurisht. Edhe i kisha falenderu pa fund. Përveç disave që kanë qenë në lajmë, Halil Matoshi ka qenë njëri prej tyre, Nazmi Elizi, me cilë të kam punu, kanë qenë redaktort e mi atëherë. Edhe do të thotë këta njerëz edhe kolegë tjerë të klanit prej fillimit, themelimit klanit, kanë pas ndikem të jashtë zakon shumë në mu. Në dhe ti përje falenderu se bashkë me Lindën, bravo. Jam shumë falenderu se gjithmonë edhe për jetë. Unë më rojë që nuk po du, s'po du me thonë në këtë ras që jam me mendu që jam e mirë, po krejtë qka jam e mirë, keqe, profesionist ose jo, kanë faj ata. Për të keqet kanë bua ata, për të mirë vetë. Për krejt fajt i kanë fajt, kushtimisht i kanë këta njerës. E kuptum që pi falenderan, kështu që me zbaj dertë që përbëj hegare, nësë të të... E kuptum që pi falenderan. Hatë mërti, ashtë kaj unë në burgë. Ska lidja. Që zonë ato, qërë, profesionin matë mirë në botë e keni, gazetaret. I mirë dhe i shtirë. Stërsanë që e kanë fliqë, kështë qëtë i pari, me shantazhu, me bo ama këta ama ata, e? Kanë fliqë këtu. Qa me bo? A që bojmë një anket, a dini që na kemi portal shumë të hatashëm. A i din ti që unë e kom like portalin e juj. Ja, pra, që i kemeshpe që në fillim e thash. Oxygen Press Pick Info e kemi bo një anket. Lidhur me, edhe dhe muni me ja përdoju porosi, lidhur me Covidin, me izolimin, me pandemin. A me ndoni që mund të mbyllimi prap nëse rritet numri rasteve me Covid? Shka me ndonë populli? Nëse rritet numri, a kena më mbyllë, a s'kena më mbyllë, se në arshomë, në thojmë, hajtë, bëhatë, se u kalu kja punë. Shata mërmenja, qëshirë përgjeqë? Jo, ju, shka më nëni, shka ju mërmenja popli, a kanë thonë që mund... A përqështë përqindjën, apo? Po, i herë po a jo, mas ne kushti afrotë ma tepër, fitur ma tepër. A kanë thonë po a jo? Të bazun që të sondajë që po bojnë edhe që është po dalin. Që si ti ndisë të cia? Që është me po, nuk po di, votus a i keni të njëtë ose jom. Nuk po di, nëse bazojme në ato që ka pëthojnë mikrobiologët, epidemiologët, infektologët, do më thonë doktorat, ata nuk po parashojnë që mune me u këthy në situatën e njëtë. Do më thonë prap, kështu që po mendoj që nështëta 40%. Kanë thonë jo apo? Kanë thonë që mundem e me u këthy prap në situatën e njëtë. Mas pojdo të më thonë po ose jo, mas ne këshim përshindjen. Kanë thonë po, që pjo një moj, poplë ka thonë po. Mundem e me umbyllë, kanë thonë poplë. Se juve s'ka, po dhe është rëziku që në umbyllën, poplë i me nënë, e, qërë se që shimi të dalë, kanë me në mshela petë. Oke. Se imi lasdru të dalë, shumë. E tash, sa për qënë kanë thonë që atërën e po, që e që jafrot pas shumë ti? Po e shojmë, momentalisht, sështë që po respektuon shumë masat edhe është njëjtë si kur që ka qenë para pandemis. E ta shumë në pomendoj që numër maj vogël kanë minu që mundë me u këthy prapë në situatën e njëjtë. Sigurisht që është përbi 50%, tuk që pëthojmë po, për dhe i sa pëthojmë po, sa përqind, cilat i afrot ma tepër, sa përqind kanë thonë po. Po, 40%? Jo, po ta është këtut, po, mbi 50 gjithë ma. A, oke, po, fajt. Oke, mire ki ideni, po. E kundrëta, oke, 60 me 40, pra. Të thu 60. Po. Sa përqen në ile kanë thonë? 61. 61, e jo, valla, fitoj Linda se është 55. A, po. Linda ju ka rru ma tjetër. Me mbamendja, e një mirë? A manin man? Valla, unë, jo, kam gëzhet e lashe, bërë në këta sa. Pse shkat veta? Qatë ka? Qatë pyta bre? Nuk e di. Qatë pyta një mana ide? Se di, harova. Jo, sinqerisht, e kom pak të loqe. Qysh kalut deri tash? Ka shonë shumë mirë u knaqe, shumë po, sinqerisht. A përshet që nuk është që është fëtirë, qysh do këtë, qysh... Shumë shumë mirë, shumë ambjanti mirë i ngratë me të bo me unë i mirë, pas i kletin e... kamerave, pyqeve, ku e di unë që... Ja, për qëfar, shosnishi, po edhe me lujt njerëzit e për shpia. Tema për ty është
sigurisht me gazetari, po për punën si gazetare, do më thonë shkone, hullumtone, punone, asi, ndërsa të Linda kena me dalë këta nga jashtë, shka i bojnë një gazetares. Atja nisim, me ka i fjale keni për të parën dushmi majtë në mamë. Okej. Me si bojmë ka dy herë, se jemi me një vanë me kolege me sta, me s'kesh kuptohëm. E hënë, po t'i vishë logaritë e logikën që shpunën t'i si gazetare. E hënë, hullumtoj. E martë, përpunoj, e mërkur, redaktoj, e ejtë, komentoj, e prendë, deklaroj, e shtunë, raportoj, e djelë, shqyrë ka i herë pushoj. A përdojnë edhe i herë? Qatë? Si gjina. Jo, a provojmë? A e provojmë? Po provojmë e përdorë qatë logikën e funksionimit. Qashtë, e hënë? E hënë hullumtoj. Sakt, e martë? Raportoj. Jo, përpunoj. Përpunoj. Sakt, e mërkur? Redaktoj. Sakt, e ejtë? Komentoj. Sakt, e prendë? Qa ke e prendë? Prit vish pak. Dë. Shkronja dë. Deklaroj. Sakt, e shtun? E shtun publik. E ki përmenë pak ma herë që thash jo? Raportoj, mëske. Sakt, dhe e djelë? Shqyrë na i herë për pushoj. A për di shka ki thunë pra se me ta bo që i të pytje, a pa harrën? Jo, harrova. O dhe, e që si harrove këto? Bravo, Laila. E kom pak trunin si të peshkot. Kjo është shkeli e lirive dhe drejtave të femnave. Dune me të paracitën, ojë që i ki fyj gjinin në bukur. Në këtë rast është shkeli e të drejtave dhe lirive edhe ofendim i peshkot. Bravo. Linda, një herë dhe ty? Po, okej. Okej. Jenë dikush për jashtë, pa thomë, me në kështu, po ne qysh funksionon fatkecishtën shumë rastën në Kosovë. E hënë, premtojnë, ata, gazetarët. E martë, intervenojnë, e mërkurë, ndikojnë, e ejte, kërcnojnë. E premtë, sulmojnë, e shtunë, shantazhojnë, e djelë, gazetarinë, e shkatrojnë. A për do dhe njerë? Jo. Jo. E hënë? Premtojnë. Sakt e martë. Jo ndikojnë, se ke mërkurja ndikojnë, intervenojnë. Intervenojnë e mërkurë. Ndikojnë. Sakte ejtë. Kërcënojnë. Sakte premtë. Shantazhojnë. Shtunën e ki. E premtë. Vish pak, e ejtë shantazhojnë. Jo, jo. Jo, e të shtunën shantazhojnë, e ejtë kërcënojnë. Po, e premtën. Së. Sulmojnë, saktë, të shtunën, shantazhojnë, po, e djelën, edhe të djelën, shke të djelën, ej, të menu, pritë, shke, qëto shka i tha, shka i bojnë, gazetarinë shkatrojnë, bravo, okej, bravo, jo s'mojme në mamë, mësme pas mojtë mamë, s'kishit, kujtu që kini marë në emision, këshit haru, sa ma të gjatë fjallën, sa ma të gjatë fjallën, po dhe të uto a gazetarë dhe a ka bujtë me harrumi u këthirë. Sa ma të gjatë fjallën, një ero një shkronë, pa fitim, a kemi një barcelet që e përsër ishtë të më gjethë. Zdojmë me fitu një gazetarë, janë. Puntore krahu janë, kamerën e në krahën nga. A t'jo thomë shkronët ka daldales edhe, shokët e shokët e mija luajnë këtu, dhe në për shtepia shokët e shokët e mija, i, i, e, e. Këllë më, halë një mjerë dhe mekë, të fërë. I, i, e, e, këllë më, të fërë. Kukus, po më lidhë të feshë kërka. Lenit ashtë qikat në t'luajnë. One po, jo, ku gjë. Shkruet e s'folljone, nuk jam shpion. Ja... Qush në shoqë kjo? A, okej. A, që e përgjënë behone, qush me shkrua, që e lapsin? Jo, e gjitha, e gjitha, mirë është. Një fjallë, e gjitha të shumë të shkurt, po provoj me bua. Hajde. Linda pëmdo këtë që e ka gjithë.
Po më doke, se s'guzim e thonë po, se vedem. Jo, sigur të është po. Po pra, po. Se s'ki van mo. Bravo, Lini. I kom arzhu krejt shkrujnë. A ka gjetë dikush? Po. Ti, oh, me s'fal për ti. Ti dhjetë që po. Që është zgjidhja asociacionit dytë, Ilber? Son. A, që farë lojtarët mira. Bravo, Besim. Bravo, Teuta, po dhe bravo, Besim. Pëso ku i të thonë, jo. A, për më vjeni natë ma shumë. Ma shumë për vjeni natë që i majtë në mamë. Bravo, Besim. Bravo, bravo. Fandesh, fandesh. Mu kalmush gjepat, faliminerës. Bravo. Shtenin laj santo. Më shgjepat, bravo, bravo. Shuj se, imi të i bo presion. Shuj se e gjitha, e gjitha. Medjet, vjenin. Bravo, da i. Bravo, da i. Po mdoko që i kom përdojrë krejt. Një ngemat fort, a mund është bi përdojrë ka 2-3 herë, sa në si gjonë. Edhe ashtu u dha shkronjave për shkronjave. U dha shkronjave që u të lioja. Ato metalit që i kemë. Bëllë keqë që s'pi thëmë. Se në 6 lojna i kemi, e para është blitz pytje, ekspres përgjigje. Mas ne vijim tema, me tem. E treta është anketa. E katërta është të hënë e martë, memoria. Mba mendja, e pesta është u dha shkronjave, du më thëmë e rritë për shkronja dhe gjashta asociacionet. Miro është i konfirmova, gjitha shkronjave të më përdorë. E ka gjetë. D Bravo! Edhe po mendoj Besim në këtë rast, nështë a ishtë dorsht me vendusë cila ma shpejt po e gjenë, se ti është dorsht me di që na e gjim. Mërë keq me të vendusë se na ilja ma shpejt. Njësë ja nisim prej fundit. Me rancina e ditëm të dyat, apo? Shumë më t'ja ka gjithë, shumë shpejt. Unë e fillimisht e gjitha shkronjen term. Shumë shkurt, term, term. Term, ha, termi, po, okej. Filova për këtune të shkurtave. Në për këtë që për t'a shkru termi ma pak? Bon. Shumë shpete ka gjithë Linda, reflektimi dhe bollë më rëdhej nëtë, unë s'kom qëtë me pa shqiptarë të sukses shumë. S'ma bon, zemra dhe sytë s'ma bojnë. Okej, reklama. Rezultatin mi thona? Hajë të këshirëm. Nailja 130, Linda 150. Nailja, aaa, t'ka iken këta. Të anketa të 20 piki ka fitu. Po, se i pas kemë pas përgjigjet e barabarta cakta, do me thonë. Këti keni pas barabarta, vishë të përqindjat. Të përqindjat ka ikë. Reklama, këthejme me dy gazetarë. Mi thonë gazetarë, shka mi thonë? Me dy shoqet tona, blokët Kosovës. Linda dhe Nailja. Falim dhe e të këthejme pas pak. Këthejme pas pak.